Janë nuk vendosë përfundimisht ka mja majt me politikin e sajti jashme dhe të siguris, ne do të kemi të lashe. E saj përket raportet me Kosovën, derisa Serbia nuk e pranon këtë realitet që e kanë nënshkru ose që është dakordu për planin Franco-Gjerman raport me Kosovën, ne nuk mund ecim tashmë të plëcojmë dëshirën e fundit që është në dokument, që mund jetë dëshira e parë fakti Serbis asociacioni, dhe në anën tjetër neve Serbia në çdo moment, në çdo front ndërkombëtar të na luftoj, siç ishte rasti me Këshillin e Evropës. Është esenciale. Po, amerikanët dhe evropianët, a janë të vetëdijshëm për këto? Çka do të thotë? Që janë të Unë besoj që janë të vetëdijshëm. Ne diskutojmë këtë çështje që flasim për Serbinë. Unë besoj që janë të vetëdijshëm. Fokusi i yt do të ishte Kosova dhe Shtetet Bashkuara Amerikës. Për shembull, zëri deputetëve i Kongresistëve amerikan ndryshe nga zëri zyrtari shteteve që përbëjnë Bashkimin Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, unë besoj që ka më ndikuar tek politikë bërësit e këtyre shteteve që janë të kyçura në dialogun. Unë e pata edhe deklaratën e djeshme të kryetarit për Komisionin për Politikë Jashtme të Parlamentit Gjerman, ministri i Prishtinës, ishte shumë i ashpër në raport me Serbinë. Kësi zëra ka çdo ditë edhe në samitin e fundit kemi diskutuar, samitin e fundit të shefave të shteteve të Bashkimit Evropian ka pas mendime ndryshe. Pse u ndëshkua vetëm Kosova kur ne e dim historikisht? Po pra, derisa po i dim edhe publikisht ka zyrtar që flasin. Ose sepse Serbia në anën tjetër është duke luajtur lojën e saj më të mirë që din ajo ta bëj. Lojën me Rusinë. Edhe natyrisht që Perëndimi ka interes strategjik ta marrë Serbinë nga ndikimi rus dhe ta zhvendos ka loja e Kosovës. Njoja e Kosovës. Pse s'po bën loja edhe Kosova? Lojë. Unë nuk... Loj, raport të sinqert për... Kosova nuk ka mundësi me bo loj, sepse nuk ka alternativë dytë. Kosova ka aleancën strategjike me NATO-n dhe Bashkimin Evropian, nuk ka alternativë dytë. Si kur ta kishim ne alternativën e dytë Bashkimin me Shqiprinë të formësuar, do të mund ta përdonim, por kjo është zbej tashme si ide, edhe pse është ide shekullore e vjetër Bashkimi Shqiptarëve në një shtetë të vetëm, por ne nuk e kemi fuqizuar atë si opcion të dytë, për shkak se shqiptarët në Jugosllavi kanë vendosur për një koncentrim të shteteve siç është tani. Po, më fal vullnet, a jemi të barabartë nesër apo jo? Jemi në dialogun me Serbinë, gjithë jemi të barabartë sepse kemi të bëjmë me dy lider që janë vendimarrësit në të dyja shtetet respektive. Është Kosova dhe Serbia. Edhe ligjërisht nëse thirremi në rezolutën e OKB-s për dialogun, thuhet dialogue between Kosovo and Serbia. Pyetja është si mund të konsiderohemi të barabartë kur ne jemi në masë sankcionuese, derisa Serbia nuk ka asnjë lloj bariere ndërkombëtare. Pra, përveç deklarimeve publike që e kanë akuzuar si palë konstruktive ose si përgjegjës